Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. 10 njerëzit më të çuditshëm në botë. 1. 3 dekada pa gjumë. 64 vjeçari Tai Ngoc, i njohur edhe si Hai Ngoc, nuk mund të flet dot më që pas kalimit të një etheje në vitin 1973. Ka numëruar dele pa fund, por përsëri një rreth 11.700 net të një pasnjëshme që ai ka kaluar pa gjumë. Nuk e di nëse pa gjumësia ka dëmtuar apo jo zemrën time, por unë akoma gëzoj shëndet të plot dhe punoj në fermën time si të gjithë të tjerët. Shprehet Ngoc. Komshit e ti tregojnë se ai çdo ditë mban në krah për gjatë 4 km deri në fermën e ti, thasë që peshojnë 50 kg. Gruaja e ti tregon, burri im ka pasur një gjumë normal më parë, por këto ditë as pijet e forta nuk e vën dot në gjumë. Ajo thot gjithashtu se kur Ngoc shkoi të vizitohej, doktorët i kishin thënë që gëzon të shëndet të mirë, përveç disa problemeve të vogla. Ngoc jeton në një fermë të madhe duke u kujdesur për dera dhe pulat e ti. A i zakonisht bën punë shtes ose ruan fermën e ti gjatë natës. Për shembul, përdori 3 muaj pa gjumësi për të gërmuar 2 vaska për të rritur peshq. 2. Kishte vëllajnë e ti në bark. Barku i sa një bagatit, dikur duke si a i një gruaje në muaj në 97 zanis. A i gjithmon ka pasur një bark të madh, por në vitin 1999, ky problem nuk ishte më thjesht kozmetik. A ju detyrua të operohej. Doktorët hasën diçka jo të zakonshme. Pjesë një trupi tjetër njerëzor filluan të shfaqeshin një nga një, tregon një doktor. Në fillim u duk sikur bagat po linte një fëmijë. Në të vërtetë ai kishte në bark vëllain e tij binjak. Kjo gjendje quhet fetus në fetus dhe është shumë e rrallë. Ndodh kur fetusi i njërit binjak ngec në fetusin e tjetrit duke u rritur brenda tij. Fetusi i ngecur mund të jetojë për disa kohë edhe pas lindjes, derisa të rritet aq shumë sa i shkakton probleme binjakut mbartës, pikën atë cilën ndërhyn mjekët. 3. U fsheh për 28 vjet pas luftës së dytë botërore. Shoichi Yokoi është një luftëtar i ushtrisë perandorake japoneze në vitin 1941. Ai u dërgua në një vend të quajtur Guam në ato kohë. Në vitin 1944, pasi forcat amerikane pushtuan ishullin, Yokoi u fsheh. Në 24 janar 1972, Yokoi u zbulua në një vend të fshehtë nga dy banorë të ishullit. Ai kishte qëndruar i fshehur për 28 vjet në një shpellë pasi kishte frikë të dilte dhe mbasi kishte gjetur njoftime se lufta kishte mbaruar. Nuk duhet të isha kthyer gjallë. Ky është një turp, tha ai ndërsa kthehej në Japoni, duke mbajtur akoma në krah armën e tij. 4. Jeton në aeroport që prej 1988-s. Mehran Karimi Naseri është një jaratitur iranian i cili jeton në një aeroport të Francës që prej 8 gushtit 1988. Pasi në vendin e tij u arrestua dhe torturua, ai kërkoi azil politik në shumë vende të Europës, por pa sukses. Në kohën që vendosi të shkonte në Angli, ai pretendonte se ishte sulmuar dhe i kishte vjedhur çantën e shpinës, ndërsa priste në aeroport për të udhëtuar drejt Anglisë. Naseri arriti që të hipte në atë avion, por kur arriti në Angli, nuk kishte asnjë dokument identifikimi me vete. Policia e aeroportit atje ktheu mbrapsht në Francë dhe duke qenë se nuk kishte se si të identifikohej, u dërgua në zonën e pritjes së aeroportit, zonë për kalimtarët që nuk janë të pajisur me dokumenta. Naseri është bërë edhe burim frymëzimi për një film i cili quhet Terminale. Ai mund të largohej lehtë bashkë me turmën për të dalë nga aeroporti, por duke e njohur të gjithë aty do të binte në sy shumë shpejt. 5. Një jezukrisht japonez, Matayoshi Mitsuo, është një politikan japonez shumë i çuditshëm, i cili beson se ai është Zoti, Krishti. Sipas tij, ai do të bëjë gjykimin e fundit të njerëzve në tokë, ashtu si Krishti, por mënyra se si do të realizohet kjo është tërësisht brenda ligjeve të vendit. Hapi i parë i tij si shpëtimtar është të caktohet kryeministri i Japonisë. Pasi do të reformojë shoqërinë japoneze për të marrë më vonë oferta nga Shtetet e Bashkuara për të bërë sekretari përgjithshëm. Jezu Krishti Matayoshi pretendon se do të sundoj botën si nga ana shpirtërore dhe nga ajo politike. Mitsuo Matayoshi ka kandiduar gjithashtu në shumë zgjedhje, por nuk ka arritur të fitojë ende. Fushat e tij të çuditshme e kanë bërë atë mjaft të njohur, sepse në disa prej tyre ai u bën thirrje kundërshtarëve të tij të kryejnë vetvrasje me harakiri. 6. Njeriu i gjallë deklaruar i vdekur për shumë kohë. Lal Bahiri, lindur më 1961, është një fermer nga Uttar Pradesh, Indi.
Ai është deklaruar zyrtarisht i vdekur nga 1976 deri në 1994. Bahir ka themeluar shoqatën e të vdekurve në Indi. Ka luftuar burokracinë e qeverisë vendase për 18 vjet që të mund të provonte se ishte gjallë. Kur Lal Bahiri provoi të aplikonte për një kredi bankare në 1976, ai zbuloi se ishte deklaruar zyrtarisht i vdekur. Xhaxha i tij kishte paguar një zyrtar të qeverisë për të regjistruar atë zyrtarisht të vdekur, pasi në këtë mënyrë mund të merrte pronat e tij. Bihari më vonë zbuloi se kishte të paktën edhe 100 persona të tjerë që ndodheshin në situatën e tij, kushto që vendosi të hap shoqatën e të vdekurve, që prej asaj kohe shumë njerëz janë bashkuar shoqatës së tij. Tani shoqata ka rreth 20.000 anëtar. Në vitin 2004, ata arritën të shpallin 4 të gjallë anëtar të tyre. Bihari gjithashtu kandidoi më vonë për një post në parlamentin e Lal Ganitit, Indi. 7. Shpëtimtari ynë nga njerëzit zvaranik. David Ike është një ish futbolist profesionist prezentues sportive në BBC si dhe zëdhënës i partisë së gjelbër në Angli, që prej 1990-s ka qenë ashtu si që quan ai vetën një hetues me kohë të plot i atyre që kontrollojnë botën në të vërtet, zvaranikve. Ai pretendon se bota drejtohet nga një grup i quajtur elita, një racë zvaranike e njerëzve e quajtur në kohët e lashta si vllazëria babilonase, dhe se shumë njerëz me pushtet si George Washington Bash, mbretëresh Elizabeta e dytë e tjerë, e kanë prijardhjen nga ata. Beson gjithashtu se ky grup dallohet nga gatsmimi i të miturve dhe satanizmi. Ka shkruar 15 libra me pikpamjet e tij. Në vitin 1999 ka mbajtur një fjalim në Universitetin e Torontos, ku dhe është vlerësuar shumë nga turma. 8. I vetë deklaruar Papa Mikaeli I parë. David Allen Bavden, i lindur në 1959, është një qytetar amerikan i cili është zgjedhur si Papa Mikaeli I parë, nga një grup prej 6 vitesh, konklavist dhe ose katolik, pos se de vakanist, duke argumentuar se zgjedhja e 6 papove të fundit nuk është e drejtë sepse ata janë të gjithë modernista. Se de vakanistët argumentojnë se nëse kolegji i kardinalëve nuk mund të zgjedh një pap të vlefshëm, atëherë katolikët e zakonshëm mund të bëjnë këtë nën parimet e epikeja, panësi. Kështu që duke zbatuar këtë parim, David Bavden u zgjodh pap nga 6 persona, përfshirë veten e tij dhe prindërit, në 1990. Ai është akoma në këtë detyrë. 9. Ka fotografuar dhe analizuar çdo ushqim për 34 vjet me radhë. Yoshito Nakamatsu, lindur më 26 qershor 1928, është një shpikës japonez i cili pretendon se mban rekordin botëror për numrin më të madh të shpikjeve me mbi 300 të tilla, që nga diskoteka, floppy disk e deri te këpucët pyon. Ai ka filluar të analizoj dhe fotografoj çdo ushqim që ka konsumuar që në periudhë 34 vjeçare. Akoma vazhdon. Qëllimi i Nakamatsut është të jetojë 140 vjet. 10. Zoti ha çdo gjë. Mikel Lolito, lindur më 15 korrik 1950, është një sipërmarrës francez. Lolito u lind në Grenoble dhe është i famshëm sepse konsumon gjëra që nuk mund të treten. Gjithashtu njihet si Zoti ha çdo gjë. Ai mund të konsumoj metal, qelq, gomë, si dhe objekte si bicikleta, televizor, duke gëlltitur me copa të vogla. Ky njeri është i famshëm edhe për gëlltitjen e një aeroplani të tërë. Gronja e aeroplanit zgjati 2 vjet, 1978-1980, që kur ishte fëmijë filloi të hante materiale jo të zakonshme dhe ka dhënë shfaqje në publik që prej vitit 1966. Lolito nuk ndjen asnjë shqetësim, edhe pse dieta e tij janë gjëra të patrëtshme. Stomaku i tij është 2 herë më i trashë se një njeri normal dhe acidet që ndodhen në të janë vërtet të forta, ai sa arrin të tresin dhe një pjesë të metalit që mund të ketë ngrënë. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.